A ka emën ky deputeti? Po, ka emën ky deputeti, por nuk muj me thonë emën e deputetit, se nuk du me qitë emën e deputetit, por du me thonë që është i rajonit të Drenasit dhe të Skënderajt. Sepse është i anës teme, që sa Drenasit. 90% janë të atje deputetë e PDK-së Drenas Skënderajt. Po, një dhe pse nuk ka ndonjë problemi ajo që janë prej Drenicës. Shumë mirë që janë që prej Drenicës. Pa, shumë që o problem. Ati po thu që me ngushtu pak rrethin për me zbulu për rrethin. Po dhe, ama, njani prej tyne, njani prej tyne është edhe ish antar i Nismës, dhe më ka pas lidhje me Nismën. Do më ka zuke. Ekziston. Që po du me thonë? Ish antari një, a ka qenë deputet ai? Kusherini yt. Jo, ekziston. Ah, kusherini yt. Ekziston. Djali Jakup Krasniqit. Ekziston. Një grup i deputetëve. Ekziston një grup i deputetëve që është gati me votu. Ka qenë në Nisma. Po. E koncentroj. Ilir Krasniqi... Jo, nuk me me thonë. Arian, Arian Krasniqi. Janë tre... Arian, Arian Krasniqi. Nuk është as Arian, s'pe di se emnin. Mirë dhe...